ne kemi liderët që janë mbi ne në kuptimin e përgjithësive që kanë. Janë ngarkuar me mirëqenien tonë, por në asnjë moment, edhe pse jemi shumë të urdhëruar, që t'i respektojmë, t'i nderojmë, t'ua njohim pozitën e tyre, me gjithë këtë, kjo në asnjë rrethon nuk në nënkupton që duhet t'i adhurojmë ata. Përkundrazi, në qoftë se e shohim duke bërë keq, duke bërë gabim, e kemi obligim fetar që me të mirë, me të butë, t'u tërheqim vërejtjen, ngase është pjesë e shoqërisë muslimane, është pjesë e qytetërimit musliman që e keqja të luftohet pavarësisht se te kush ose nga kush e reflekton ajo. Pra, ne duhet që të kuptojmë se duke qenë i thartë të një feje, të një kulturë, të një qytetërimi monoteist, ne adhurojmë vetëm një Allah dhe ne nuk adhurojmë të tjerët. E dyta është se kjo na jep një perceptim të duhur për krijuesin dhe krijesat. Pra, ne si besimtarë, si monoteist, e dim se cila është pozita e Allahut të bareke vë të ala, se ai është i vetmi që ka krijuar, se ati absolutisht i takon në nështrimi absolut, se atë duhet të respektuar gjdoherë, dhe se duhet të respektuar të tjerët për aqë ko sa janë në vi me fjalet, me thënjet, me urdrat, me librin që Allahu te bareke o te ala e ka shpallë në këtë botë. Po kështu, ky elementi monoteisti, qytetërimit islam, bën që barazia në shoqërinë ose në ndërmjet i tharve të këtij qytetërimi të jetë barazi e lartë. Historia ka shënuar raste të jetë interesante kur për shkak të një njeriu që ne mund ta marrim se jo të rëndësishëm, drejtësia është aplikuar edhe ndaj mbretërve, edhe ndaj atyre që kanë pozite më të lartë që në shoqëri tjera, ndoshta llogariten edhe si hyjnor. Pra, po flas për qytetërimet e kaluara. Ndërsa në islam, barazia, drejtësia ka shkuar në vend. Pavarësisht se për kë është fjala, drejtësia dhe barazia janë mbi njerëzit, ato janë urdhrat e Allahut të bareku ve teala që duhen quar në vend, pavarësisht se për kë bëhet fjalë.